Agresorët e priftit ortodoks që u dhunuan në banesën e tij në qytetin e Sarandës janë paraqitur si punonjës të antidrogës dhe i kanë hyrë me forcë në shtëpi. 77-vjeçari Kristo Papa, i cili ende ndjen dhimbjet e goditjeve në fytyrë që i kanë lënë dhe shenja të dukshme, rrëfen për kamerat se sapo u kthye nga mesha në banesë mbrëmjen e së hënës. Dy persona me armë dhe të maskuar ju afruan dhe u futën me zorë në shtëpi. Pasi i kërkuan parat e fusin të mushuarin në tualetin e banesës dhe e dhunojnë. Edhe u futën brenda me zorë, me thani jemi kontra droga, duan parat, me kapen, u munduan me zorë e pistoletën, u munduan të me lidhnin, po u përleshëm atje. Zorën edhe një ripën për të me billur gojën unë bërtisnja nuk i linja. E basi me qëlluan me grushtë këtu me bejten, me futën në banjë bas një minut ku dionë sa kalojë. Më pas hajdu dhe të filluan të kërkojnë në përshtëpi për sende me vlerë, por nuk kursyen sërish dunën dhe të mushuar, e ti cili ishte i vetëm në banesë. Pasaj diçka u dëgjua një zhurmë, u tremen si duke, dollën për të dalë, dhe kur unë grita unë që t'i shkonja nga mbrapa, u këthia i shkurti dhe me qëlloj këtu në si me shkelën, edhe unë për një di sekonda u ula prapë se nuk e njenja mirë, po unë grita, i dojgja mbrapa, dollë atje të porta, e pjeta, ishin dy veta atje, a i Spiro Koçini edhe një tjetëri. Dy hajdutët dëgjuan një zhurmë dhe u larguan me shpejtësi, ndërsa në ndim priftit i erdhën komshit dhe policia. Forcat e rendit kanë shoqëruar rreth 22 persona si të dyshuar për këtë ngjarje. I moshuari është babai i kreut të Omonjas Leonida Papa.